Mirëdita, doktor. Urdhno, urdhno. Aman, doktor. Më duket se më erdh momenti, doktor. Të lutem shumë, më derman. Hajde, urdhno. Hajde, mos e, mos e merr me frikë. Urdhno, shtriju. Po ti ke si plumb. I numi burrë që të ka. Ashtu më kanë thonë, mër doktor, jo ashtu më kanë thonë edhe tjerë, po të lutem shumë se plasa. Ka të, ka të kalojë. E qetë, mos u shqetëso. Nuk të kanë plas ujnat. Më ban me të pyt diçka? Aman, mër doktor, po i të shë gjejtë me m'pyta. Po ti ma forë, mër doktor, se na tu kena me kenë. Po aman, më ban derman, doktor. Jo, jo, zoj, se më keqkuptut. Unë menova, thash, ma mirë për ju, që të njiheni ma mirë, me kanë prezenca burrit tuj, me filmu këto në linje, sot ka arrit kulmin teknologjia. Mundet marrë burri juj, me u filmu me celular, ta keni kujtim tanë jetën, edhe ju knaqeni tu e po, më mba, më mban hallall, më fal se gabova. Për të mirë tuj e kështë. E di, mër doktor. E mira një është nuk ishte me kenë, mër doktor. Po unë kam i hall të madh mër mu më raftë pika më raftë. Po ça të ka gjetë moj zojë? Jo mër doktor, unë kështu mu pa si molla jam, pa di si a puna mër doktor. Baba i fmis, nuk flet me burrë tem.